Banorët e lagjes numër 14 e njohur si zona e Shkozetit në rrugën Mikpritja Tursake janë mbledhur sot në protest për një sër arsyesh. Degradimi i kësaj rruge, si dhe papastërtia e cila mbizotron në çdo cep të kësaj lagje, ka bërë që dhjetra banorë të kërkojnë sot vëmendjen e instancave lokale, pasi sipas tyre rreth 1000 banorë jetojnë në kushte të mjerueshme infrastrukturore. Ne protestojmë me para një kemi 30 vjet këtu, ne jemi banorë mbas 90-s. Këtu nuk është bërë asnjë lloj investimi më i vogël. E para një kanali duket sikur është bërë lulishte. Aty fatikisht mbaj një herë jeza u nis keqe, na mëngjezi dhe mdart. Rrezikohemi na ajri, rrezikohemi nga përmbytjes. Kërkojmë pak nga ju gazetar, nga gjithë njerëzit e tjerë, t'i japim kujen. Çosh më tutjes jo, çosh dhe ndej. Çosh dhe në fund ndej dhe këtë është nuk jetot as në Afrikë. Nuk durojmë më, i bëj thirrje. Mos ka frikë asnjë. Për jetën e fëmijëve, për jetën e familjeve mos ka frikë asnjë. Këtu nuk jetohet. Këtu është amonjak, asnjë s'a ka vënë vesh, s'a vënë vesh dikush. Ne si qytetar i paguajmë të gjitha detyrimet si të gjithë qytetarët e tjerë të Durrësit. Ndërsa për kujdesin e kemi zero. Ne i bëjmë thirrje bashkisë, na trajtojnë një lloj si qytetarët e tjerë. Problemi kryesor është i kanalit, i plerave, edhe i infrastrukturës rrugore. Këto janë problemet kryesore. Qose këto nuk realizohen, edhe ne kemi jetën shumë shkurtuar nga fëmijët e nga gjithë. Këto të hanë minqër. Ju lutem, a vini dorë kemi fëmijët, trejnë me fëmijët rrugës. Rruga që nga ato strata kryesore, edhe deri poshtë tu janë mushkonja, plera, ere keqe. Kam 20 vjetë këtu dhe kjo kanali njëjtë i gjë është. Kjo është një katastrofa. Afrikanë të jemi këshim ardhë, do ishte bërë ditë shka. Po këtu është skandali vërtet. Ama më vini dorë se është jemi njerëz, kemi fëmijët. U elmuam. Banorët e kësaj zone vuajnë prej kohësh këtë gjendje. Të ardhur nga zonat e largëta për një jetesë më të mirë në qytetin e Durrësit, ata janë përballur ndër vite me mungesën e higjienës, papastërtinë e krijuar nga kanalet e ujrave kullues e të papastruar në vite, mbeturinat e hedhura të cilat pastrohen shumë rrallë për të lënë mënjan edhe papunësinë, plagën e pashëruar prej kohësh.